detshëm. Por, në asnjë pjesë të akt akuzës nuk kanë asnjë dokument, asnjë letër t'i marrë më Maltezit në asnjë nga institucionet e shtetit shqiptar deri në 2009 që kanë mbaruar procesin. Interesante është që në asnjë nga faqet e akuzës nuk ka asnjë dëshmi. Nuk del asnjë njerëz që thotë që Sali Berisha apo Jamar Bumaltezi i ka bërë presion për çfarëdo lloj gjëje. Më pas, për të mbështetur argumentin e tyre, komentin politik të Edi Ramës, thonë veprimet janë kryer me shpejtësi. Ky është një mashtrim tjetër sipas urdhrit politik. Le të shohim procesin e kthimit të pronës. Ky është dokumenti i njohjes dhe kthimit të pronës së familjes Begeja qysh në vitin 2006. Ka pasur edhe kthim pjesor, edhe njohje. Dhe ky është vendimi final i 2007, pra 12 vjet për një person të pushtetshëm për t'i kthyer pronën. Ndërkohë që ligji ka pasur afate 2 dhe 3 mujore për përgjigjen e këtyre. Të merremi me privatizimin e këtyre objekteve. Privatizimi i këtyre objekteve ka filluar nga shkresat e ministrit Anastas Angjeli për fillimin e procedurave privatizimit dhe përgjigjen e ministrit Blendi Klosi. Qysh në 2005 që bien dakord, qysh korrik 2005 thotë jemi dakord, shprehemi dakord për fillimin e procedurave. Por kur ka përfunduar kjo? Pra nga 2005 a korrik 2005, njëri klub ka përfunduar në nëndor 2008 dhe tjetri në nëndor 2009. Pra, për mbi 3 dhe për mbi 4 vjet. Kjo është janë bërë procedurat shpejt, si pas prokurorëve politik të nënshtruar nga SPAK. Unë jam një në 510.000 shqiptarë të cilve i është kthyer toka e vjedhur pa drejtësisht nga shteti komunist shqiptar. Më është kthyer më pak se 1%, vetëm 410 metra. Por unë jam i burgosur politik sepse kshu ka urdhëruar Edi Rama dhe falangat e Sorosit në drejtësi. Pse gënjeu SPAK-u pra? Pse tha SPAK-u që janë bërë shpejt kur procesi i kthimit pronës ka marrë 12 vjet, ndërsa privatizimi për mbi 4 vjet. Çfarë hallit i madh i shtyu këto prokuror shërbyes të Edi Ramës të gënjen. Ju faleminderit. Shkëputemi tani për publicitet.